mund na shpjegosh më sipas se çka është Akika? Akika është një obligim, të cilin obligim çdo prind të kanë ndaj fëmisë vet. Dhe do të thotë si ritual duhet që do të thotë të kryhet në ditën e 7 pasi që lind fëmiu. Ibn Kaimi, Allahu e mëshiroft, ka përmend një shkak se pse është dita e 7. Dhe të hikmetin e këti sunetit në ditën e 7, sepse thotë se fëmiu zakonisht që pasi që të lindë, nëse i bën 7 dit, atër kjo është një shenjë se këtë fëmiu me lejnë Allah dhe të jetoj edhe me gjatë. E dyta, mënyra se si duhet kry, dhe të të ndodhë në disa, dhe të në dy pjesë. E para, për meshkuj dhe femra. Për meshkuj duhet thirë 2 desh, apo 2 dele, ndërsa për vajzat apo femrat duhet thirë do të thotë një dash apo një dele. Do të që është më e moshume apo më i vjetër se 6 muaj, që i plotëson kushtet e kurbanit. Kjo është do të shkurtimisht që do të thotë që çdo prind ta ketë parasysh që fëmijëve t'ia kryen akikën në ditën e 7. Por nëse ndodh që prindi për shkaqe do të thotë materiale, për arsye se nuk ka mundësi materiale që ta kryej këtë obligim ndaj fëmijëve, nëse nuk ka mundësi që këtë detyrë ta kryej në ditën e 7, atëherë kjo mund të kompenzohet edhe më vonë në ditën apo në çastin apo në momentin kur ai ka mundësi financiare që ta kryej këtë obligim, atëherë detyrohet që në atë kohë do të ta kryej obligimin ndaj fëmijës së vet. Dashna duhet ta pres vet apo mund t'ia dërgoj edhe në pagesë? Kryesisht do të thotë prindi duhet ta kryej vet këtë obligim. Po në rast se do të thotë nuk din mënyrën e thërjes, është i angazhuar me obligime të tjera, atër për të mos e zvarit apo anashkalu kryerjen e obligimit sa më shpejt, atër ka mundësi dhe ka të drejtë që ta autorizoj dikë tjetër që këtë obligim ta kryej për te, duke ia dhënë shumën apo tollat për thërjen e kurbanit dhe përgatitjen e saj dhe shpërndarjen tek nevojtarët apo tek ata të cilët duhet që ta shpërndoj mishin e kurbanit. Shpesh një disa kritika që kjo akika është një shpenzimi pa nevojshëm. Si është hallën me të njësë? Unë do të kisha thënë që kjo sunet në trojët e tona si sunet është sunet dhe të i ri me një farë mënyre, përshak se gjatë kohë nuk ka qenë i njohër të kënjërëzit dhe këto kritika apo këto vërejtje me një farë mënyre unë edhe i arsyetoj. Nga se njerëzit nuk e din rëndësinë dhe në rëndësinë e kryerjes akikës dhe nuk e din se kryerja akikës është obligim fetar që e ka prindi. Dhe se prindi do të thotë si prindi cili është i ndërgjeshëm, i cili do të thotë ka kujdes për fëmijën e vet, për dhuntin të cilin ja ka dhënë do të thotë Allahu subhanahu wa taala, do të thotë ai nuk e anashkalon këtë detyrë. Dhe se ata të cilët nuk e dinë natyrisht se do të reagojnë në këtë formë dhe këtë mënyrë, dhe si i themi se kjo është një sunet i Muhamedit sallallahu alaihi wasallam dhe as pak nuk është masraf dhe shpenzim i panevojshëm që një prind t'i harxhoj për fëmijën e vet 100 euro një herë në jetë apo 200 euro nëse Allahu i ka dhuruar djalë.